Gledis Muhammetaj nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Përshëndetje, dje më mirë se erdhët në program. Mirëmbrëma. Është kënaqësi se zakonisht për mua, vjen mirë që flasim sërish, do të flasim në mënyrë të vazhdueshme. Kam nga një pyetje për secilin prej jush, dua ta filloj me Tedi Koplikun. Tedi, pra ajo që ka ndodhur, ka ndodhur. Le ta supozojmë një moment që një nga protestat, kjo e sotmja, të jetë pika infleksionit, kur ndryshon sinusoida. Dhe ajo që i paraqitet, jo vetëm popullit opozitar në Shqipëri, por edhe popullit në pushtet, por edhe popullit gri, edhe popullit që ka ikur, dhe popullit që qëndron në gjumë letargjik. Çfarë mendon ti do të kishte zona tjetër e infleksionit? Si e përfytyron ti tani sjelljen opozitare në Shqipëri? Atëherë, Albin Dvalbari, ju falenderoj për ftesën, është gjithmonë të mëndësi me kanë studion tuj. Dy gjana, do më thënë, kishte dy rrëna që do të jashtosha asaj letrës që kishte shkru kolegja juj, që sot i ra maska. Ishte, e para ishte, ajo që në u thënë anglisht, para disa ditësh nga sekretari i Shtetet Bashkuarit të Amerikës, pra që kene një ullhejtës shumë në krytë vendit, dhe një drejtus për cilin duhet ishim klumëtën që e kena, dhe një opozit të cilin nuk ishte ko për me taku. Pra rrëna par ra. Sot, po flasim për popullin që është i manipulum në mënyrë permanente nga megafonet mediatik. Rëna dytë, që në thotë prej dy viteve, është që ky popull, pikërisht ai që mush i sheshin, duke marrë parasysh qindra mia që janë largu nga Shqipnia, është një popull që nuk konsiderohet nga shteti shqiptar. Nuk konsiderohet për partin që përfaqëson, nuk konsiderohet për përfaqësuesi që ka në parlament për të ndërtuar komisione etj etj. Pra kjo rën rë poshtë, pra. Fake shteti dhe fake ndërkombëtarët urdhëruesat. Dhe ky është një hap shumë i mirë për opozitën si opozitë, për ne që jemi pjesë opozitës, por edhe për popullin që thotë ju. Dy të vërteta tjera përveç dy rënave që u dekriptunen, e para nuk jena në diktaturë, jo sepse nuk ka vullnet për me kanë ne në diktaturë, por sepse nuk ka frikë. Dhe në që kur nuk ka frikë, dhe me thënë nuk ka diktaturë. Jena të bashku, kjo është lajmi mirë për gjithë shqiptarë, një matematike thjeshtë, pa partinë demokratike nuk ka rotacion politik, dhe rotacioni politik është aje që dënë çdo shqiptarë. Pra, sigurisht që partia demokratike mund të mos mjaftojnë, dhe duhet pikërisht pra populli që ju përmend, por pa partinë demokratike, sot u provu që nuk ka, dhe partinë demokratike flas pra të vërtetën që është qysh në 2021 që tregon cila është. Dhe për me përmyll përgjigjen, e vërteta e dytë që unë që ka lidhje edhe me departamentin që ne përfaqësojmë, sot u artikulu qartësisht, jo sa është hera parë, por një anoncim i madh i kësaj protestet, ishte që u futme zyrtarisht në fushat elektorale për vitin 2025, pra me propozimin. E kena bërë perfekt denoncimin, sot kryetari i Partisë Demokratike dhalë lajmin e mirë që ne kërkojmë pushtet shqiptarëve. Pra, ne nuk jena thjesht profesionist për me tregu që është qeveria ma keqe, por ne kena aftësinë dhe kapacitetet për marrë në pushtet, për me drejtu Shqipninë dhe për me futë edhe i herë në shinët që i ta kanë me kënë. Okej, kalojmë në një pyetje tjetër për Muhammetajn. Gledis, natyrisht që ka një lloj, ka gjithmonë një në momentet e një përballje, jo vetëm me propagandën e shfrenuar e cila ka qenë mirë organizuar, kapilare, me mikroqendra të cilat kanë një bashkëpunim të hatashëm që ta jep në fakt pushteti, pagesat, favoret, situata e pandryshuar, momenti kur ti e ke goditur opozitën, dhe nuk është në një kiamet, pushtetet i kanë goditur opozitat, po thuaj gjithmonë, ne nuk çuditemi për këtë, kjo mua personalisht nuk ka çuditur kur, edhe pse ekstenti, pra aty deri ku shkuan raport për ta shpartaluar, ishte, me thënë të drejtën, si pas të gjitha matjeve të demokratike të sotme, e tepruar. Është gati-gati si helmimi që nënkuptohet i Navalnit, se ti mund ta marrësh në burg, po mund të ta helmosh, po mund të ta vrasësh, mund të hedhësh nga balkoni, mund mos e hapësh dhe mamas, çmenduria nënës për ta varrosur, çmenduria mund të shkojë pa mbarim. Pyetja në këtë rast për ty është kjo.
Me qenë se jeni duke, kryuar një platform, jeni duke kryuar një narrativ, jeni duke kryuar një logik se si të vini në pushtet për të mirën e Shqipërisë në këtë rast. Cilat të të kishin qeni, keni përcaktuar ju disa masa operacionale, nga pamja partijake, nga pamja politike, se që të ta karakterizojnë nga kësot deri ditën e zgjedhjeve në 2025. Jeni ju të qartë? Fillimisht faleminderit për ftesën në emision. Duhet falenderoj Syri Televizion, i cili, me thënë drejtën, ka qenë një nga dritaret e vetme që na ka dhënë mundësi neve trimve të Partisë Demokratike dhe trimve të Brengenit të shprehim mendimet tona në mënyrë të herpasershme. Edhe faleminderit dhe juve Adi si gazetar me eksperiencë për hapësirën që na ke krijuar në emisionin tënd. Me thënë drejtën, ne mund të thoni që ne jemi prandaj ju na thrisni. Po ne jemi të njëjtët edhe për televizionet e tjera edhe nuk na kanë thirrur. Shpresoj që këto thirrje të shërbejnë që të vijnë gishtin kokës edhe të na kërin mundësinë që ne kemi mundësi të shfaqemi edhe në ekranet e tyre. Atëherë për të kthyer te pyetja, fillimisht duhet të përgëzoj çdo demokrat, çdo opozitar dhe çdo qytetar shqiptar i cili ka qenë fizikisht ose jo fizikisht sot në protest. Me thënë drejtën, protesta ishte te i prishpërive të gjithë se cilit për nesh, u tha dhe më parë në studio, po unë po e theve dhe nga vjetja ime tani, pa shpresë në rrjetet sociale, pa shpresë në media, pa shpresë edhe në shesh. Kjo protest lidhet domosdoshmërisht jo vetëm me datën 20 shkurt, po edhe me, po themi, me mbarimin e dimrit dhe me ardhin e pranverës. Dhe kjo periudhë, besoj, duhet shërbej si sinjal për gjithë Partinë Demokratike, për drejtuesit e Partisë Demokratike që, okay, tani është periudhë, është koha të vi pranvera në Shqipëri. Dhe si do vi pranvera? Kjo protest, me këtë pjesëmarrje masive, tregoj gjithkujt që neve, si demokratë, kemi bërë mirë në gjithë muajt e fundit, që shqiptarët kanë pas sy të hapur, që shqiptarët shohin, dëgjojnë, reflektojnë, dinë se çfarë po ndodh, nuk është e lehtë ju hedhësh syve, nuk është e lehtë t'ju propagandosh të kundër të asaj që po ndodh, sepse këta shqiptarë ishin sot në protest. Dhe kjo mbështetje që ne na u dha sot protest duhet përkthehet në punë. Unë mendoj se nga ky moment e mbrapa, Partia Demokratike duhet përveç se të vazhdoj luftën në parlament derisa të plotësohen kërkesat e saj, duhet vazhdoj pa ndalim protestat e vazhdueshme edhe në qarqe më të vogla, edhe në grupime më të vogla, protestat të profesionistëve, të studentëve, të mjekëve, të gjitha grupeve të arsimtarëve, gjitha grupeve të interesit që janë prekur nga skandalet ose nga keqqeverisja e Shqipërisë në këto 11 vitet e fundit. Dhe po ashtu një pikë tjetër shumë e rëndësishme është që tani më PD-ja duhet patjetër të kthehet te baza, duhet patjetër të dali në terren, duhet patjetër të krijoj prekje me elektoratin. Unë e shoh që është krijuar një farë diferencë me elektoratin, kjo jo për fajt të Partisë Demokratike, po për fajt të medias dhe propagandës së vazhdueshme që bëhet në media. Domethënë, njerëzit nuk po dinë përpara se çfarë të besojnë. Ata janë shumë qartë, po problemi është se propaganda e vazhdueshme i lodh dhe automatikisht kjo lodhje përkthehet edhe në lodhje që nesër të dalësh të votosh, në lodhje që nesër ta vlerësosh votën. Do të thotë ti më thua mua Gledis që Partia Demokratike do të duhet të krijojë një strukturë të posaçme të brendshme me mendje të mençura të cilat punojnë në Shqipëri për të marrë, për të kundërshtuar, për të destatuar, për të nxjerrë jashtë loje mekanizmin e madh të propagandës i cili aktualisht është jashtëzakonisht i pranishëm në Shqipëri. Po? Patjetër këtë, por këtë jo vetëm në media, sepse siç e shohin media është e vështirë, sepse edhe prezenca që i jepet opozitarëve në media është e ulët krahasuar me krahun tjetër, por këtë ta bëjmë në mënyrë të prekshme në terren. Unë shoh që ndarja e Shqipërisë në katër rajone dhe përzgjedhja e katër drejtuesve të rajoneve nga Partia Demokratike, si qëllim kryesor, me sa kemi jemi informuar, ka pikërisht këtë: afrimin me bazën, krijimin e strukturave në bazë, krijimin e listave, krimin e listave bazuar dhe në emigracionin e frikshëm që ka pas Shqipëria në 11 vitet e fundit, pra updateimin e tyre, dhe në përmjet prekjes, ne do mundet të, do pa tjetër do mundet të
kryojnë besueshmëri më të madhe të njerëzit, sepse unë e shoh që njerëzit e vlerësojnë votën, jam kundër atyre që mendojnë se njerëzit nuk e vlerësojnë votën, jam i bindur që njerëzit e vlerësojnë demokracinë, i vlerësojnë zgjedhjet, por njerëzit kanë nevojë që ti t'u shkosh aty ti prekësh nga afër, sepse tek e fundit çfarë kanë njerëzit në një sistem demokratik? Votën kanë. Dhe me atë votë ata mendojnë se do ndryshojnë gjithçka. Ajo votë është forca e tyre më e madhe. Dhe atë votë ata do bëjnë çmos që të marrin maksimumin dhe ta dërgojnë aty ku marrin maksimumin. Prandaj PD-ja duhet, me se s'bën, të dalin bazë. Krahas denoncimeve, krahas projekteve, ideve dhe propozimeve që ne po punojmë për to, atyre që tha Berisha sot në protest, shumë të tjera që të dalin në vazhdim, shumë të tjera që të dalin dhe nga departamenti Brengen, kemi grupe pune të ngritura në fushat të ndryshme për të krijuar këto propozime, dhe besoj dhe jam i bindur për këtë, Partia Demokratike do dali me një program shumë shpejt për zgjedhjet e ardhshme, sepse siç e thash më parë, okay, kjo protest jo vetëm soli pranverën meteorologjikisht, po soli dhe pranverën politike dhe hapi sezonin e zgjedhor në Shqipëri. E kuptova, regjia, mos më largo djemt. Dua t'i themin që publikut shqiptar ose kudo qoftë që na shohin, jam informuar që na shohin shumë në Kosovë, na shohin shumë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Europë, diaspora shumë e ndjeshme, jam shumë i lumtur për këtë. Por Tedi Kopliku ka mbaruar studimet e inxhinierisë ndërtimit në Tiranë, më pas në Montpellier të Francës në për histori e marrëdhënieve ndërkombëtare dhe sot po përfundon studimet madhëmendja në nivele më të larta për studimet europiane ndërkombëtare. Ndërsa Gledis Muhamedaj ka studiuar dhe specializuar në gjitha nivellet e shkollimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Universitetin e North Florida dhe në Harvard Business School. Po pra, ndryshe komunikon njeriu me ju. Jam jashtëzakonisht i kënaqur që publiku i programit ka mundësi t'ju takoj. Humbja është e televizioneve të shitura tek pushteti, që duan të shohin vetëm një fytyrë, aq më tepër kur ai është si marrëdhënia e dashurisë me dhunusin bullist. Kështu qarkullon ndjeshmëria këtu në Shqipëri. Ju falenderoj shumë juve të dyve, zotrinj Kopliku e Muhamedaj, falenderit shumë, që ishin në transmetim të drejtë për drejtë me mua këtu në studio dashur të reshikues, të kemi mbritur në fund të programit të sotëm. Në pamje të parë,